E kjo është edicioni 18 i panajimit librit Prishtina 2016. Në panajirin e librit të nisur dje për të 18-ën herë në Prishtinë, u konstatua se libri po i mbjeton zhvillimin teknologjik. Kryeministri Mustafa e vlerësoi panajirin si një ngjarje që i bën bashkë rreth librit të gjithë shqiptarët. Është festë e librit dhe kulturës Kosovës dhe shën identitetit tonë. Kjo festë thret në kujtesën tonë për rëndësinë që ka libri, për njerëzimin dhe për emancipimin dhe për parimin e tij. Për kënaqësinë që ofron libri për kulturën tonë. Zëvendës Ministri i Kulturës së Shqipërisë, Zef Çuni, tha se kemi nevojë ta njohim njëri tjetrin dhe të tjerët dhe libri sipas tij e jep këtë mundësi. Ne shqiptarët kemi nevojë të njohim mirë njëri tjetrin, por të njëjtën kohë kemi nevojë të njohim edhe kulturën, edhe librin e huaj nëpër botë, edhe librin evropian, sepse është Europa ajo që ne aspirojmë të bashkohemi. Dhe bashkimi më i mirë bëhet nëpërmjet kulturës. Edhe ambasadori Norvegjisë në Kosovë, Jan Brathu, foli për njohjen e popujve me anë të librave, ndërsa tha se libri ende po kërkohet edhe në këtë kohë të zhvillimit teknologjik. Përfaqësuesi i Shoqatës së Botuesve të Kosovës, Daud Demaku, tha se ky panajir tani ka mbushur 18 vjet dhe ka kaluar periudhën e adoleshencës. Për panajirin e librit në Prishtinë, Ministria e Kulturës i ka dhënë Shoqatës së Botuesve 7500 euro. Kjo shoqat nga Ministria për Panajirin e Tiranës ka marrë 4500 euro, për atët Parisit 6000 dhe për Panajirin e Frankfurtit 11000 euro. Daud Demaku shpjegoi për kallëzo.com se tenda në Panajirin e Frankfurtit kushton më shtrenjt, prandaj sipas tij për këtë panajir janë ndarë më shumë mjete. Demaku tha se në Frankfurt dërgohen vetëm katalog të shkrimtarëve shqiptar dhe ofrohet informacion në lidhje me veprimtarinë e tyre. Në panajirin e si vjetmë që do të jetë i hapur deri më 12 qershor, po marrin pjesë 100 botues me 1000 tituj të ri. Këtë vit në panajir do të zhvillohen një varg aktivitetesh që përkojnë me përvjetor të mëdhej të 12 personaliteteve letrare, shqiptare dhe botërore. Panajiri i librit në Prishtinë organizohet çdo vit nga Shoqata e Botuesve të Kosovës. Panajiri i parë është mbajtur më 17-22 nëntor 1999, ndërsa të tjerët organizohen gjatë muajve maj-qershor.